Tomi dhe Jerry edhe sa do të zgjasë novela Bora Donald. Shqiptarve foli se çfarë të duash, por nuk do të reagojnë. Foli për rritjen katastrofike të çmimeve, rritjen e çmimit të naftës, nuk përkon as pak me shifrat në bursë. Thuaj që duhet të ngrihen në protestë sepse s'mban më ujë pilafi, thuaj që qeveria na vjedh hapur që çmimet e produkteve të shportës. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ja në stratosferë, që energjia do të shtrenjtohet që studentëve do t'i jepet diploma 3 vitet e para pasi e marrin dhe duhet të qëndrojnë në Shqipëri. Thuaj ç'të duash dhe s'do t'i bëj përshtypje, por ti përmendësh Bora Zemanin dhe Donald Veshaj, aty ke prekur telat e zemrës. Meqenëse vërsulen të komentojnë, të japin opinionet të tyre, të shajnë apo të mbrojnë dy personazhe që e bëjnë kaq mirë lojën e tyre në ekran. S'dim se u marrosën të gjithë pas historisë të tyre që mori vëmendjen më të madhe në fillim të edicionit të parë të Big Brother VIP Albania. Dhe s'din çfarë intereson kaq shumë, saqë pasi u shan, u përshyn, u tradhtuan, u lëpin sërish aty ku kishin përshtyr. Shumica e shqiptarëve janë ndarë në tre fronte: fronti Bora, Donald dhe fronti Beatrix. Po froni halle koke që na shkakton kjo qeveri e dështuar. Po fronti që s'na del paga të mbyllim muajin deri në fund. Bora dhe Donaldi me vëmendjen e madhe që vazhdojnë të marrin i nxorrën fitimet e tyre. I lumt. Por ne pse vazhdojmë të dalim të humburit? Kur do t'i thrasim mendjet që problemet e vërteta që duhet na shqetësojnë çdo ditë janë këto? Dhe jo te novela Bora Donald që do të zgjas për aq kohë sa njerëzit do të vazhdojnë të shikojnë e të komentojnë, pa e vrarë mendjen se po rrënohemi çdo ditë nga qeverisja. Fundja të na rroj Bora dhe Donaldi, po ne të tjerët s'kemi rëndësi. Thank you.